Dark Web, historia e internetit të errët. Ndërsa interneti vazhdoi të rritet nga mesi viteve 1990, do të sillte një transformim për shoqërinë në shkallë globale. Ndryshimi më i madh erdhi nga forma e komunikimit të menjëhershëm. Për sa kohë, pasi kishit një lidhje interneti, mund të bisedonit me këdo në tokë. Dhe rreth ndërimit të mijëvjeçarit, 350 milion njerëz ishin të lidhur me internetin. Por fillimisht, interneti nuk ishte krijuar me anonimitetin dhe privatësinë në mendje. Kështu që çdo gjë që bëni dhe thoni në internet mund të regjistrohet dhe mund të gjurmohet deri tek ju. Disa njerëz janë shumë të shqetësuar për privatësinë e tyre, dhe në mesin e viteve 1990, te ky grup i tillë njerëzish futej edhe qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një ekip shkencëtarësh dhe inxhinierësh kompjuterik filluan duke punuar për një degë të marinës amerikane, për të zhvilluar një teknologji të re të njohur si Overlay Network. Kjo shtres interneti do të mundësonte komunikimin anonim në dy drejtime ku burimi dhe destinacioni nuk mund të përcaktohet nga një pike mesme vëzhguese. Kjo arrihet duke krijuar diçka të njohur si një rrjet mbivendosës mbi atë të internetit aktual. Pra në vend të përdorimit normal të internetit, i njohur gjithashtu si rrjeti sipërfaqësor, trafiku juaj tashmë kalon përmes një rrjeti të mbivendosur anonim. Dhe kjo e fundit do të cilësohej si rrjeti i errët ose dark web. Rrjeti i errët mund të aksesohej vetëm përmes softuerve specifik ose me autorizim. Por qeveria e Shteteve të Bashkuara kuptoi se duke qenë të vetmit që do ta përdornin këtë rrjet, do të ishin lehtësisht të gjurmueshëm se kush punon për qeverinë amerikane, sa herë që do të dërgonin, merrnin informacion ose aksesonin internetin sipërfaqësor nga rrjeti i tyre i errët. Kështu që ju desh të lejonin njerëz të tjerë të përdornin internetin e tyre në mënyrë që të përzihen së bashku. Pra, për të qenë vërtet anonim, agentët amerikan duhet që rrjetin e tyre ta kishin të disponueshëm për të gjithë dhe jo vetëm për qeverinë amerikane. Licenca e kësaj teknologjie u lirua për publikun dhe u krijua aplikacioni Tor për të aksesuar rrjetin në fjalë. Sot, miliona njerëz në të gjithë globin përdorin Tor për një numër të madh qëllimesh. Ky rrjet përdoret që nga shfletimi i zakonshëm i internetit deri në aktivitete kriminale. Përveç rrjetit të errët në internet, gjithashtu ekziston rrjeti i thellë ose deep web. Kjo e fundit është gjithçka që nuk mund të kërkohet nga motorët e kërkimit. Shumica prej nesh e përdor rrjetin e thellë gjatë gjithë kohës, thjesht nuk e kuptojmë. Për shembull, ju mund të shkoni në websajte të ndryshme, por nuk mund të shihni brendësinë e tij, sa kohë nuk keni kredencialet e caktuara. Kjo gjë e bën atë informacion të paaksesueshëm për shumicën e njerëzve dhe hyn tek interneti i thellë, pasi një motor kërkimi nuk mund t'ju gjejë këtë faqe të mbrojtur me password. Shembuj të tjerë të përmbajtjes së thellë të webit përfshin llogarit bankare online, Netflix, email, bazat e të dhënave dhe gjithçka që kërkon fjalkalim ose pagesë. Ky internet i thellë ka shumë herë më shumë përmbajtje sesa rrjeti sipërfaqësor, por nuk mund të përcaktohet se sa informacion të tillë ka në të gjithë botën, sepse nga vetë natyra e saj është pothuajse e pamundur të përcaktohet. Një kërkim i vitit 2001 vlerësoi se rrjeti i thellë është 500 herë më i madh se rrjeti sipërfaqësor. Por ky vlerësim ka më shumë se 20 vite që është kryer dhe tani mund të jetë shumë herë më shumë. Anonimiteti tërheq një larmi të madhe njerëzish dhe mund të përdoret si për qëllime të ligjshme, ashtu edhe për qëllime të paligjshme. Por vetëm 3-6% e të gjithë përdoruesve të internetit në fakt përdorin këto shërbime të fshehura të internetit të errët. Pjesa tjetër lundron në internetin sipërfaqësor ose atë të thellë. Edhe sot, software Tor financohet pothuajse plotësisht nga qeveria amerikane, e cila toleron aktivitetin kriminal që ndodh aty, në mënyrë që të mbrojë agentët e vet. Një agent qeveritar që punon në mënyrë të fshehtë është po aq në nevojë të anonimitetit në internet sa është edhe një kriminal. Anonimiteti në internet është ose për të gjithë ose për askënd.